Fshati Manatin e Lezhë dhe artistët e shumë të tij nxitën klubin letrar Ndoc Ngjetja për të organizuar orën poetike Metafor Malli. Poeti Preç Zogaj dhe piktori Pashk Përvathi ishin të ftuarit kryesor në mbrëmjen që foli në gjuhën e poezisë lezhjane, interpretuar nga artistja Justina Aliaj. Artistët Zogaj dhe Përvathi thanë se takimet artistike janë vlerë për Lezhën dhe frymëzuan artistët e rinj për të vazhduar këtë rrugëtim. Lezhë ka një traditë të mrekullueshme, do thoshë, të poezisë moderne cilësore. Unë kam bindjen e plotë që nga ky numër i madh autorësh do dalin poetë shumë të mirë që do qojnë për para traditën e Lezhës dhe poezinë shqipe gjithashtu. Ka shkrimtar, ka piktor, ka muzikant, por Maratia është quhet edhe për një tjetër veçori që populli i Maratisë ka plot fënjë të urta, shquhet për një lloj humori ndryshe ndoshta nga të gjithë fshatët e rrethit të Lezhës. Hekuran Koka dhe klubi letrar Ndoc Ngjetja në Lezhë tha se kjo tradit promovon vlerat artistike të zonave të ndryshme, e në të njëjtën kohë bashkon artistët e shkrimtarët lezhjan, brenda e jashtë Shqipërisë. Ne duam që duke shkuar nga një zonë në tjetrën, të promovojmë jo vetëm bukurinë artistike, por edhe vlerat letrare, vlerat artistike që ajo zonë ofron. Dhe fatmirësisht Lezhë ka piktor, ka shkrimtar, ka poet, ka artistë të ndryshëm, aktorë, dhe që të gjithë kombinohen dhe në vitet e fundit në kemi njësër të temi një jetë artistike me të mija. Në këtë takim të përvitshëm u prezentuan botimet e reja të autorve lezhjan, ndërsa pjesë e këti aktiviteti u bën edhe shkrimtare artistë që vazhdojnë jetën artistike dhe jashtë vendit.